Ajo që ju trumbetoni më shumë, po zë e papure, ajo që ju trumbetoni më shumë është që s'pëjapin të drejt të kenë një opozit shqiptarët ashtu si që do të ameritonit të kishe një alternativ. Jo, s'pëjapin të drejt ata vetës për qënë pjesë e kësaj opozite që shqiptarët duan si alternativ, dhe është zgjedhja e tyre, e këti grupi. Por ajo që tha zoti Vangjeli, sigurisht që nuk jam as pak dakord që tradhtoi shqiptarët. Se kush i tradhtoi shqiptarët, pastaj koha e ka treguar deri tani dhe do ta tregoj më tej. Por gjithsesi, unë shikoj rolin e Lulzim Bashës. Në momentin që kishim zgjedhjet e 2021-shit, kishim një frym, kishim një rezultat shumë të ngushtë përballë majorancës sotme, për të fituar dhe dihet arsyet i kemi thënë disa herë pse nuk u fitua, sepse ishin disa kushte që u vendosën të tjera me radhë, por që nuk arritëm dot të shkonim sepse edhe më parë kishte vendime dualiste, edhe më parë kishte sepse kishim ishin dy persona që udhëhiqnin jo një, dhe për këtë besoj që ju e keni kuptuar dhe është lënë të kuptohet edhe nga zoti Basha dhe ndoshta do ta nuk kishin shumë 8 vite duke besuar që Basha do ja dilte të bëjë patjetër që ishin, patjetër që ishin, por normalisht ju e shikoni sot, ishin 8 vite. Po ju shikoni sot që ky dualizëm u zgjidh në një farë mënyre, u mor përsipër që të jetë vetëm një person të ruaj dhe të mbaj opozitën, dhe ky person edhe pse nuk është aty brenda ai tjetri, prap ndërhyn për të shkatruar opozitën. Kjo nuk mjafton për të kuptuar gjithçka? Tani nuk e kuptoni këtë pjesën tjetër që ka 2 vite që Partia Demokratike është përfshirë nga kjo krizë për shkak të non gratës së zotit Berisha. Dhe Partia Demokratike për një viti që ndroi pa kryetar dhe në këtë vit këta personazhe që sot trumbetojnë me të madhe dhe thonë që duhet të jetë dikush tjetër, duhet ndoshta kanë pasur aspirata për të qenë vet, po nuk mund të jesh kryetar duke qëndruar në hije dhe duke mbajtur linjën e njërit apo tjetrit. Kryetar, nëse do të doje të ishe, duhet të kishe dalë, kishe bërë betejat e tua i pavarur nga të tjerët, siç po tregon që edhe sot që merr një grup e çon te një grup për interesat e tua personale, për ato që të theksoi zoti Bardhi, pse për kalkulimet personale. Si pse ndjek ai grupim zotin Bardhi? Si ndjek ai grupim? Si e ka fuqin zoti Bardhi të marrë një grup aq të madh deputetësh si çoi te Berisha? Unë që sot jam nën kryetare e Partisë Demokratike prej 4 ditësh, jam sot, ndërsa zoti Bardhi ka qenë momentin që është përfshirë në Partinë Demokratike, ka patur nga roli i ministrit deri tek sekretari i përgjithshëm, pra ka qenë ka patur pozitat më të rëndësishme në atë parti. Dhe sigurisht, ju e dini shumë mirë që gjithçka qarkullon, do me dhe në gjithçka ka qarkulluar të këzoti Bardi, gjdo mundësi, ka patur një post rëndësishme dhe ka patur një besim të jashtë zakonshëm nga zoti Basha. Dhe unë personalisht mendoj që në pozitat të tila është personalisht kjo, që një figurë e tillë besoj ka humbur besueshmërin, jo se po e diskutoj më shumë, por që duke qenë që ka patur diskutime për shkak këtyre lëvizjeve, por që ka humbur besueshmërinë, jo vetëm ai, po do të thotë diçka. Jo, një replik shumë të shkurtër, unë në fakt e refuzoj të përdor këto terma të fortë, tradhtar, hero. Jo, nuk e të mirë të qenë, por qëndrojmë edhe një herë tek fjala tradhtar. Sepse tradhti ishte ndaj gjithë shqiptarëve, ai atentati kamikaz që bën në dimrin e 2019-s kur dogjën mandatet. Ajo këtu duat. Shkatruan sistemin. U vetvran vet, por dëmtuan sistemin gati në mënyrë të pariparueshme. Ende i vuajmë. Pra kjo është i përgjegjësi. Ende i vuajmë pasojat. Po. Produkti vendimeve dualiste. Më fal, një sekond. Tradhti ishte refuzimi për të marrë pjesë në zgjedhjet lokale. Produkti vendimeve dualiste. E një detyrimi, refuzimi një detyrimi kushtetues, një parti politike ekziston për të hyrë në zgjedhje.